si kur uh, është jemi gjithmonë e më largë, zdo dit e më largë pajtimit të dy grupimeve të rëndësishmet Partisë Demokratike, Komisionit të rritë e dhe asaj pjeset Partisë Demokratike që ka lënë Zoti Basha, po themi me Zotin Ali Bej, të komanduar si kretar, po që një kosisht bëhen bashkë të dyja grupet në uh, grupin parlamentar. Dhe mbledhja e fundit e grupit parlamentar ka pasur 7 orë debate, ka pasur edhe përplasje. Ma dje kemi dhe hapa prapa. Zoti Berisha nuk e njek Masi, uh, kretar të grupit parlamentar, Zotin Ali Beaj. Si është klima, qëfar po ndodhë? Uh, qiko, kriza nisi, jo si përplasi grupesh në përtin demokratike, nisi si pasoj e një kretari, e kam fjallin për Zotin Basha në atë ko, i cili u përpojqë të vendoste Autokracinë në partin demokratiket, eliminon të demokracin, të eliminon të organit kolegjale, dhe tishtë a i që të bëndë të shion dhe djelin, duke quar pastaj dhe në humbjet një pas një partiz demokratike që janë të njohëra për publikun. Kërë që konflikti nisi midis ti personalisht dhe masës e gjërë demokratve. Kulmoj kjo pjesë e krizës me kuvëndin e partiz demokratike në njëmë dhjetë djetëtorë, ku morën dhe vendimet për katëse duke përfshirë dhe shkarkimin e kërëtarit dhe të kërësis, ngrirën e këshillit komtar dhe nga rëkimin me dëtyrat e drejtusit Partisë demokratike të një komisioni, që në quajtë komisioni i rrithë e me limit. Tashmë, komisioni kuvënd, në zbatim të vendimeve të kuvëndit, komisioni i rrithë e limit ka organizuar punën dhe ka njësur zgjedhjet në përgjitha degët e partiz demokratike, dhe kjo situatë do të kulmoj në 30 të këti muaj, ku do të mblidhet kuvënd i ri, cili do të zgjedh organet drejtuset partiz demokratike. Ndërko, ka shfaqur një konflikt në grupin parlamentar, mi dis, disa individve, disa deputetve, dhe ka një debat në vazhdim, sepse aty ka patë dhe një situatët cila është jo reale, jo e bazuar. Të me si thënë, dje kishim Basha Berisha, tani kemi Alibe e Berisha. Jo, janë, unë nuk i shofë fjesht në këtë formë se nuk është Berisha vetëm, është e gjithë partia demokratike e mledhur pas komisionit të rrithë e me limit. E kuptoj, po, Alibeja e ka kundështime me Berishën. Janë disa berishen. individ, tuk e ka Berishën, e ka në përgjësi me forcën e ti politike, sepse vazhdojnë në reminishenca e bashës të individve të cilët duan të uzurpojnë pozicione në mënyrë të palishme. Për shëmull, për të bërë qartë dhe për publikun, se s'ka nuk ka një sekret në këtë mes, Zotë Jali Beja i heqë vetën si kretari komanduar, apo jo? Ta një si ma statutit partijës demokratike, komandimin e kretarit, kur ka munges kretari, do mënë duke lënë me njanë këtu vendimet e kuvëndit, se kuvëndi ka shkarkuar dhe është tjetër zgjidhja. Por edhe po t'i referohemi logikës tyre, kryetari komanduar komandohet nga kshili komtari i partiz demokratike, kërë është shkruar në statut. Ta e një individ që komandojnë vetën dhe shfaqen si të komanduar. Dhe beteja e masës demokratë, të cilët duan një parti demokratike dhe individve që vetë shpallen, vetë emrojen dhe duan të të autokrat, pra duen të jenë ata që, që vendohë, si është një betej që me sa duket do të vazhdoj dhe pakot e shë situatat zgjithet.